Mirë mbrëma. Të dashur ndjekës të emisionit Gjuha Shqipe, Gjuhë Kozmike, që ndiqni në televizionin Zjarr Televizion, ju uroj një mbrëmje të këndshme në shoqërinë time. Emisioni Gjuha Shqipe, Gjuhë Kozmike është i vetmi emision etimologjik në botë. Këtë mundësi na jep e vetmja gjuhë në botë e cila mund të quhet me të drejtë gjuhë etimologjike. Gjuha Shqipe, siç kemi thënë dhe herët e tjera, me aftësinë që ka për të shpjeguar fjalët e gjuhës së saj dhe fjalët e gjuhëve të tjera, duke plotësuar dy kushte të rëndësishme, kështu shfaqet si qendra e gjuhëve indo-europiane. Kjo është një ide që ne mundemi ta vërtetojmë nga emisioni në emision. Përkundër asaj që gjuhësia zyrtare e quan Shqipen një gjuhë të huazuar në masën 93%, por e vërteta është ajo e cila mund t'i rezistoj debatit shkencor. Unë këtu shpesh kam anatemuar gjuhëtar, kam anatemuar akademik dhe do doja shumë që ndonjë prej tyre ose disa prej tyre të vi dhe të debatoj direkt në emisionin ton. Bëhet fjalë për gjuhën Shqipe. Bëhet fjalë për identitetin ton kombëtar, atë çka kemi më të spikatur dhe me të cilin me të drejtë mund të mburremi në gjithë botën. Kemi një gjuhë që është qendra e gjuhëve. Do t'i lutesha regjis që të na jepte ndonjë pamje për të filluar me shpjegimin saktësisht dhe element pas elementi, po. Shohim në ekran është një ampulë. Dihet se ampula është një shishkë e mbyllur e cila mban një tretësirë që përdoret për ilaç. Megjithse fjala quhet fjalë latine, ajo nuk mund të shpjegohet as pak në gjuhën latine, sepse ampul ampul do të thot a mbul, që do të thot ashtë e mbyllur. Dhe në qoftë se shikojmë prapë ampulën, ne shohim që ampula është një enë e mbyllur e cila mban brenda një ilaç i cili injektohet në trupin e një njeriu i cili është prekur nga një sëmundje. I lutemi regjis të kaloj, po, i lutemi regjis të kaloj në një pamje tjetër për një fjalë tjetër. Siç shohim, është një minier bakri. Është një fjalë shumë interesante. Siç dim, bakri ka përqindje të lartë ari, floriri. Prandaj shohim që edhe në paretet e minierës që shohim përpara, e kemi një lloj ndriçimi prej floriri. Fjala bakër gjuhëtarët tanë e kanë pranuar që vjen nga turqishtja bakur, por në fakt shqipja me kalimin e ës në a e kthen fjalën bakër në bakar. Dhe si që dim të gjithë, bakri ka një përqindje ari. Prandaj fjala bakër do të thotë mba ka ar. Pra edhe në përmjet elektrolizës, prej bakrit mund të nxirret një përqindje e konsiderueshme ari, floriri, dhe duket se përqindja e arit në bakër i ka dhënë emërtimin këti elementi në tabelën e Mendelejevit që ne në Shqip e quajmë bakër. Do t'i lutesha regjis të më nxirrte një pamje nga Rubiku. Siç dihet, në Shqipëri minjera më e pasur me bakër është minjera e Rubikut. Rubik.
Në qoftë se marrim fjalën bakër dhe ja heqim zanoret, kemi b, k, r. Në qoftë se shohim fjalën rubik dhe i heqim zanoret, kemi r, b, k. Dhe duke qenë se rubiku është vendburimi më i madh i bakrit në Shqipëri, shohim se rubik do të thot bakër. Ja ku kemi rën që vete këtu, bëja këtu, dhe këja këtu në mes. Pra, gjua ka bërë një metatezë, dhe në bazë të asaj elementi që ka në rubik, që është bakri, shohim se fjala bakër, se emërtimi rubik është bërë në përmjet fjales bakër, pra në përmjet veçorisë kryesore që ka i vend. Kështu mund t'ju them që gjuha në këtë rast dhe në rastet që do të shikojmë në vijim emërton si pas karakteristikës kryesore. Ky është një parim midis 12 parimeve etimologjike dhe ne sot do të mbështetemi në shpjegimin e fjalve pikërisht në parimin e vetis kryesore ose karakteristikës kryesore të realjes, pra të fenomenit ose të sendit, të cilin emërton gjua. Ne dim nga ana tjetër se vendi me më shumë bakër në Europë është Kipro. Shikojmë pamjet të një minjere në karrierë në Kipro, që është minjerë bakri, dhe shikojmë që ngjyrat e saj është bakri oksiduar në sipërfaqe, dhe Kipru më falni. Kipru. Ne dim që p-ja mund të bëhet b, si që themi papa në frëngjisht, baba në shqip dhe në gjuhët e tjera si greqishtja. Atëre Kipru është ki-b-r, por k-ja i latinishtes bëhet k në shqip, pra kemi k, duke a hequr zanoret, b, r. Që do të thotë b-ja kalon në vend parë, b, k e dyta, r, që do të thotë bakër. Pra, shikojmë që dhe emërtimi i Kipros është bërë për shkak të përqindjes së lartë të bakrit që mban ai vend dhe është vendi i parë në Europë që mban përqindje të madhe bakri. Pra shohim se në emërtimin e këtij vendi që është në kufit midis Greqisë dhe Turqisë, elementi kryesor i emërtimit të tij është bakri, i cili emërton këtë vend në bazë të karakteristikës kryesore që ka ai vend. Dhe në këtë rast emërtimi i Kipros mund të shpjegohet vetëm etimologjikisht, vetëm nëpërmjet gjuhës shqipe. I lutem i regjisë të kalojmë në një fjalë tjetër. Shohim një pamje, në mos gabojmë, mund të mazmadhoj pak regjia? Po, është pamja ku Turqia Europiane lidhet me Turqinë Aziatike. Dhe ai vend quhet Dardanele. Pra, Dardanele do të thot dar, në kuptimin dar, dy an, dëja ka kuptimin dy, an, dhe el do të thot lu, do të thot uj. Pra, Dardanele do të thot dar dy vend edhe lejon kalimin në mes. Si që djetë në Balkan, janë tre vende që quen Dardanele edhe një vend që quet Dardani. Dardanelja e dytë është në fakt ndodhen në Greqi dhe është diku në Prevez, është një vend që lidh gjirin e Ambrakis me detin dhe tani aty është edhe një shiring, quhet një tunel nën toksor, por në hartat e vjetra atë ngushticë e gjejmë
me emërtimin Dardanele. Pra, Dardanele do të thotë dar dy anë, edhe L-ja ka kuptimin luj, do më thënë ka kuptimin uj. Po ashtu, në hartat e vjetra gjejmë se edhe ngushtica në Greqi që lidh Peloponezin me Epirin, edhe ajo është quajtur në hartat e vjetra Dardanele. Regjia mund të na japi ngushticën që lidh Peloponezin, po, që tashmë është bërë një ur, në hartat e vjetra gjejmë dhe aty një emërtim Dardanele. Pra, Dardanele ka kuptimin nga Shqipja dar d an, edhe el do të thot luaj, do të thot uj, sepse uj ka vetin kryesore të luajtjes. Shpesh gjuhëtarët e lidhin fjalën Dardani, që ne kemi shpjeguar dhe me emisionet e tjera, ku Dardani do të thot ndar dy an, do me thënë e ndar një vënd në dy an, në dy rafshe, dhe e lidhin këtë me fjalën dardh, por nuk shpjegojnë dot kuptimin Dardanele. Dardha është një frut i cili dardha klasike ka dy të ndara, është me një bel dhe ne mund ta këpusim, dhe dardhë do të thotë dar, dar d, d do të thotë dy. Pra, dar në dy. Pra, si të shikojmë, kemi të bëjmë me fjallën nda të Shqipes, që në gegërisht i thonë da, në formën dar dhe dy. Pra, shojmë që edhe në këtë rast, gjuha Shqipe, emërton këto toponime kaq të rëndësishme, dhe është e vetmja gjuhë e cila mund të japi zgjidhje toponimeve të tilla. Duke treguar që popullësia atje, kur janë krijuar toponimet, ka qenë një popullsi që fliste Shqip. I lutëm i regjistë të kalojmë në një pamje tjetër. Por shojmë një pamje të oqeanit, dy oqeaneve, oqeani paqësor dhe oqeani atlantik. Këtë fjalë për herë të parë e ka shpjeguar Robert D'Angelo në librin e tij Enigma, është rasti ta përmendim, dhe oqean për njeriu mitik, oqeani ishte diçka pambarim që ai nuk mund ta kalonte, dhe njerëzimi vetëm para 500 vjetëve arriti të kaloi oqeanin Atlantik dhe atë paqësor, por ka të dhëna që këto oqeane janë kaluar që në kohën e Egjiptit të lashtë, në përmjet rrymave të Golfstrimit, dhe është vërtetuar se në mumjet e Egjiptit, në disa prej tyre, në gojnë e tyre janë gjetur mbetjet të gjethes kokainës. Kjo tregon që në atë kohë njerëzit kanë pasur mundësin dhe kanë kaluar oqeanin. Dhe fjala oqean sipas Angelos do të thot ok, ok, an, që ka kuptimin uk, ke, an. Pra është diçka që mendoj që nuk mbaronte. Pra fjala oqean ka pasur këtë kuptim dhe këtë emërtim të oqeanit tani e kanë të gjitha gjuhët, po thuaj të gjitha gjuhët indoeuropiane, por ky është një emërtim që buron direkt nga gjuha shqipe dhe ka ruajtur vjetërsinë. Do t'i lutesha regjist të kalonim në pamje të Turqisë. Po Turqia. Turqia është, ose si quhet ndryshe, Azia e Vogël, dhe si të shikojmë emërtimi Turqi, deri më sot nuk është gjetur. Por, Turqia, si që dim, ka kanalin e Dardaneleve, dhe ka atë ngushtic e cila lidh Europën me Azin, dhe ajo shërben si një hyrje, dhe Turqie ka kuptimin
te yrka që do të thot te hyshka i ka rënë një h për para pra gjua shqipe jep edhe një herë tjetër shumë qartë një toponim kaq të rëndësishëm dhe është gjua që zgjidh përfundimisht emërtimin e këtij vendi kaq interesant dhe kaq historik dhe vlen këtu të theksojmë se në Turqinë asaj kohe para se të pushtoi edhe nga turqit kanë banuar popullsi që flisin shqip. Dhe shumë fjalë të turqishte së sotme që gjuhëtarët tanë i quajnë që janë huazime turke në gjuhën shqipe, në fakt është e kundërta, janë huazime shqipe në gjuhën turke, pasi aty kanë banuar hititët, një popullsi të cilët kishin një gjuhë që pothuaj është e njëjtë me gjuhën shqipe. Si që dim nga ana tjetër, Stamboli, në Turqinë e sotme quhet Istanbul, që do të thot është a mbul. Do të thot që është në mbyllje atje ku mbyllet në Dardanele, ku mbyllet kanali, që është shumë afër një kontinent me tjetrin, dhe kuptimi Istanbul do të thot është në mbyllje. Më vonë Stamboli u quajtë edhe Konstantinopoj, për shkak të Konstantinit të madh, por emri i tij i vjetër duket se shprehet në është, isht, a mbyll. Dhe yja ka kaluar në le. Jo më kot në fillim dham fjalën ampul, që do të thot ambul, a e mbyllur. Pra, të dyja këto fjalë, fjala ampul që quhet fjalë latine, shpjegohet nëpërmjet shqipes, dhe fjala emërtimi Istanbul është pikërisht një toponim i cili mund të shpjegohet katërcifrisht vetëm nga gjuha shqipe, vetëm nga vetmja gjuhë etimologjike në botën në familjen e gjuhëve indo-europiane. Theksojmë këtu se etimologjia është një skencë e cila ka mbetur mbrapa për shkak se nuk është marrë në konsiderat gjuha shqipe qendra e gjuhëve indo-europiane. Pra gjuhëtarët kanë kërkuar gjithandej, por nuk kanë kërkuar qendrën reale. Dhe qendra reale, gjuha e cila etimologon gjuhët e tjera dhe fjalët e gjuhës saj, është pikërisht gjuha etimologjike, gjuha shqipe, dhe më sakt dhe më drejt, varianti gegërisht i gjuhës shqipe, që gegërisht kemi thënë dhe her tjetër do të thot gjë egër është, do të thot gjuhë e egër është, dhe nga një gjuhë e egër u krijuan gjuhët e kultivuara si latinishtja, greqishtja dhe gjuhët e tjera. I lutemi regjist të kalojmë në një pamje tjetër. Kemi në ekran pamje nga Egjypti dhe emërtimi Egjypt është kreti pa njohur nga ana etimologjike se nga vjen ky toponim. Egjypti në fakt është vendi që fsheh shumë mistere dhe që në lashtësi është vërtetuar që edhe në kohën e faraonëve ka të dhëna që ata nuk dinin se kush i kishte ndërtuar piramidat dhe më vonë ato u përdorën prej tyre. Pra Egjypti është një vend misterioz dhe mjafton që tën në fund ta bëjmë s dhe fjala Egjypt merr karakterin e gjë y s. Por ps ka kuptimin një gjë e pshehtë, e panjohur, misterioze. Pra s-ja ka kuptimin pashe, jo e njohur, jo e ditur.
Pra vend misterios dhe gjuha shqipe shpreh diçka të tillë, është e pamundur që një gjuhë tjetër të japi të paktën një shpjegim. Ky mund të mos jetë shpjegimi i dur, por deri më sot nuk ka asnjë shpjegim për etimologjinë e fjalës Egjipt. Dihet se në Egjipt ka pasur piramida. Dhe piramida më e madhe është ajo e Gizës. Po fjala piramid, si shpjegohet? Përveç piramidave të Egjiptit, së fundi janë zbuluar dhe piramidat në Bosnjë. Të gjitha piramidat kanë një gjë të përbashkët. Në kulmin e tyre kanë një vrim. Një vrim që ne rëndom në gjuhën shqipe i themi bir. I lutem regjist të kaloj në pamjet nga piramidat e Bosnjës. Po, të kaloj pamje pas pamje dhe t'i bëj lup. Një nga piramidat e Bosnjës është vërtetuar se është 60 metra më e madhe se sa piramida më e madhe e Egjiptit, ajo e Gizës. Dhe tham që të gjitha piramidat kanë një gjë të përbashkët. Kanë një vrim në krye të tyre. Po, mund të na jepni prapë pamjen para kësaj? Po. Dhe mjafton që P-n ta bëjmë B dhe del. Bira. Mi. D-ja bëhet T si domate, tomate. Dhe bira, mi, T. Që do të thot bira, mbi, këtu ka rënë një B, si që themi mirë mbrëma, mirë mbrëma. Dhe ka kuptimin bira mbi të. Vetë fjala bir ka kuptimin bë yr. Pra, shohim që fjala piramid është ndërtuar nga 4 embriomorfe të Shqipes. Pra, mund të theksojmë këtu, se teoria e embriomorfeve është vetëmja teori gjuhësore etimologjike e cila mund të shpjegoj fjalët e të gjitha gjuhëve indoeuropiane. Theksojmë prap se etimologjia nuk është një sport i lehtë për të gjithë, por shpjegimet që bën gjuha shqipe janë të thjeshta në shumicën e rasteve dhe ato tregojnë të vërtetën. Në krahasim me gjuhësinë zyrtare e cila mundohet ta shpjegojë fjalën nga një fjalë tjetër, gjuhësia ose etimologjia me anë të teorisë së embriomorfeve ka një parim shumë të rëndësishëm i cili thotë se e vërteta e fjalës ndodhet brenda fjalës. Dhe një parim tjetër thotë që kur fjala ndahet në embriomorfe dhe krijohet një fjali dhe fjalia ruan të njëjtin kuptim me atë që ka fjala pa u ndar, pra piramida ka të njëjtin kuptim me rastin kur fjala kthehet në një fjali embriomorfesh, atëre etimologjia quhet e përfunduar dhe ajo është gati shteruese dhe nuk lë vend më për diskutime. Pra, arritëm të shpjegojmë se fjala piramid me të cilën quhen të gjitha këto ndërtime kaq misterioze, shpjegohet plotësisht me gjuhën shqipe. Dikush tjetër mund të thoshte që piramida mund të jetë dhe bërë e madhja, por karakteristika kryesore e birës që ka çdo piramid në krye të saj, siç e shikojmë edhe në pamjet këtu dhe në të gjithë dokumentarët, tregon që fjala bir është ruajtur që atyre. Dhe ky është një element që tregon se gjuha shqipe është shumë më e vjetër nga sa mendojnë disa që e quajnë të huazuar. I lutemi regjist të kalojmë në një pamje tjetër. Po, shohim gradishullin arabik dhe në fund të gradishullit arabik janë dy shtete që quhen Jemen dhe tjetri Oman. Dhe Jemeni është në fund munan të gadishullit arabik. Jemen ka kuptimin je, më, an.
pasi dim që zanoret kanë karakter ngjyrativ dhe ato mund të kalojnë nga një zanore në tjetër, siç kemi nëna, nona, nana. Pra, jemen do të thotë jeman. Gjithashtu shteti tjetër që ndodhet munan të gradishullit arabik quhet Oman. Që ka kuptimin O është M An. Pra shohim që kaq lehtësisht gjuha shqipe etimologon toponime kaq të vjetra dhe kaq të rëndësishme. Kjo tregon që kjo gjuhë që kemi është një nga gjuhët më të vjetra në botë, sepse toponimet e vendeve kaq larg qendrës së sotme të gjuhës shqipe bëhen prej saj dhe do të thotë që dikur kjo ka qenë një gjuhë e përbotshme dhe sa për atë dheun gjuhësor të gjuhës shqipe mund të hamendësohet shumë, por fakti që shqiptarët kanë ruajtur gjuhën e vjetër e cila shpjegon vetë fjalët e gjuhës shqipe dhe të gjuhëve të tjera dhe toponime në vende që sot nuk fliten gjuhë indo-europiane, tregon që kjo është një nga gjuhët më të mëdha dhe më të përhapura të njerëzimit në kohët e Mugëta. Dhe për fat, këtë gjuhë kaq të vjetër sot e kanë shqiptarët. Fati shqiptarëve është shumë më i madh se mund të mendohet. Dikush ka pyetur për fjalën Hadi, por do t'i lutesha regjist që pyetjet t'i fuste në fund të emisionit, megjithatë perëndia që merrte të vdekurit quhej Hadi. Ose Hadhe. Pra, ne dim, është dhe mallkimi në shqip të hëngërt dheu dhe ai që merrte të vdekurit quhej Ha. Dhe, i hante dheu. Dhe emërtimi i Hadhit vjen pikërisht nga ajo funksioni që ai kishte hante të vdekurit. Po ky është një parim tjetër, parimi i funksionit që krijon fjalët, ne do ta trajtojmë në një emision tjetër si parim më vete. Ktu sot në emision kemi në fakt zbatime të emërtimeve nga parimi i vetis kryesore ose i karakteristikës kryesore, kur sendet ose fenomenet që emërtohen nuk kanë funksion. Po, shohim në hartë detin Adriatik. Pra, këtu është deti Adriatik. Dhe po të shikojmë, këtu është Shqipëria, Balkani ose Iliriku, dhe të gjithë Ilirët e asaj kohë, andej nga u ikte dielli e quanin A, Driat, Ik. Pra, është vendi nga u ikte drita. A do thot ashtë, Driat do thot dritë dhe Ik. Dhe të gjithë shqipfolësve që jetonin nga dishullin Ilirik, drita u ikte nga deti. Dhe ky det u quajt A, Driat, Ik. Pra, këtë emër përdorin sot edhe latinët dhe europianët dhe gjithë bota, por ky është një emërtim i cili mund të shpjegohet vetëm nëpërmjet gjuhës shqipe. Ne këtu nuk shpjeguam fjalën dritë, pasi ky shpjegim i saj do jetë në një emision tjetër, pasi është një shpjegim shumë specifik që ka të bëjë me embriomorfen re. Dhe ka një shpjegim disi më specifik që do ta bëjmë sigurisht në një emision tjetër. I lutem regjistë të nxjerrin një pamje. Në mos gaboj, këtu është pamje nga kërcyra, nga gryka e kërcyrës. Regjia mund ta rrotulloj pak që t'japim një pamje më të qartë. Është gryka më e ngushtë dhe më e gjatë në Ballkan, është rreth 13 kilometra dhe aty duket se dikur mali i Trebesinës dhe i Dhëmbelit, të cilat tashmë quhen Vargmale, kanë qenë të ngjitura, por si duket nga ndonjë lëkundje tektonike, mali është çar dhe aty është krijuar një lugin shumë e bukur, e cila
në hyrje të saj ka qytetin e Kërcyrës dhe Kërcyrë Kërcyrë ka kuptimin këja bet që lë tyrën. Pra, tyra është shqyërja e dy maleve, është tyrë do të thot hyrje, dhe ajo sot shërben si hyrje për të lidhur rrethin e përmetit me Tepelenën, Gjirokastrën dhe vendet tjera, si që thamë është një nga luginat dhe grykat më gjata në Ballkan dhe më e bukura. Fjallën Kërcyrë, në trajtën Klisyrë e gjejmë dhe në italisht edhe në greqisht, por në greqisht e quajnë diçka si mbyllje, por nuk arrin ta motivojnë komplet fjallën. Dhe fjalla i takon asaj gjuhe në të cilën ajo motivohet etimologjikisht, dhe si që pamë, shqipja ishte në gjendje që ta motivoj fjallën. I lutemi regjistë të kalojmë në një pamje tjetër. Po, shikojmë veshjet të bukura të Shqipërisë jugut, dhe kjo do të thotë që kemi të bëjmë si pas kostumeve me një popull autokton, me një gjuhë autoktone, dhe këtu do të shpjegonim kuptimin e fjalës Alban. Në qoftë se do të ndajmë këtë në fund ban, bëja e bërë vë do të thot van. Që i ka rënë një dë në fund dhe do të thot vand. Dhe al do të thot la ose le. Sepse njëhet metateza. Dhe alban do të thot le vand. Le ban, le van, le vand. Njëri i lindur në vand. Dhe dihet që fjala e ashtu quajtur fjala greke levent, që në librat etimologjik të greqishtes quhet fjalë turke, por në librat etimologjik të turqishtes kjo quhet fjalë greke. Pra asnjëri nuk e pranon. Dhe levent dhe D-ja është e pazëshme dhe ikën, levent do të thot el, kalon eja për para, ka kuptimin le në vend, vendali, do të thot le vend, vendale, ose vendali, por kalimi i es për para ka bërë el vend, eja e toskënishtes në gegnisht sha, el vand, dhe vëja e bërë bë, do të thot ban, dhe eja e bërë a, si që themi kalimi i zanoreve nga një, nga e në e dhe nga e në o dhe në a, del, al, ban. Pra, në analistë të fundit, alban do të thot njëri vendas, vëndor. Pra, kjo fjalë të regon autoktonin e popullit më të vjetër të Europës, i cili është emërtuar vendali, vendas, elvent, alvant, albant, dhe ushtrimi gjuhësor nxjerr se shqiptarët emërtimin e tyre do të thonë autokton njerëz të vendit. Kalojmë në një fjalë tjetër. Ja dhe kemi dhe një veshje, po, me sa shoh është pamje nga malet Himalaj. Dhe malet Himalaj me i lartësi 8700 ca metra, me sa më kujtohet, janë malet më të larta në botë, dhe brenda fjalës Himalaj kemi fjalën mal, dhe që do të thot hy,
mal, la. Mali që hyn ma lart. Pra, dhe vetë fjala mal do të thot ma al. Al e kthyer së prapi do të thot la. Pra, edhe fjala mal e lexuar së prapi do të thot la më, më i lart. Dhe mali është pjesa më e lartë e natyrës që njeriu shikon. Pra, shikojmë që në kufi të gjuhëve indoeuropiane aty ku indoeuropianët priten me Azin, emërtimi i malit Himalaj emërtohet vetëm nëpërmjet shqipes. E gjithë historia që këtë mal ta shpjegojnë nga greqishtja Himonas rrëzohet kur fjala Himonas vetë nuk mund të shpjegohet. Atë kemi shpjeguar edhe herë tjetër nga fjala dimër e shqipes e bër dhimër dhe heqim dën dhe gelet himër, himën, Himonas. Dhe vetë fjallën dimër e kemi shpjeguar di mër, mër di. Pra, është iftot. Kalojmë në një pamje tjetër. Lakra. Gjutarët tanë kam pranuar se lakra vjen nga lahano e greqishtes, por Babinjoti nuk gjen dot një shpjegim për fjallën greke lahano. Si që shikojmë, lakra është një frut e cila është një perime e cila frutin e saj, do me thënë, e ka në formë poqi dhe e mban gjithmonë lartë si të themi, është një soj si një poq në antë rrugës dhe lakra do të thotë la, kre, kre i thonë kokës, a, që do të thotë ashtë, la, kre, ashtë, ka kokën lartë. Kalojmë në një pamje tjetër. Po, shohim krainën e Mokrës, është kraina me lartë në trojët shqiptare e banuar, është një nga krainat më të bukura dhe të vjetra, në të cilën ndodhet edhe varet monumentale ilire, shumë karakteristike. Fshati që shohim aty është fshati Lëng, që është në lartësinë 1300 metra mbi nivelin e detit, dhe Mokra është pranuar nga gjutarët tanë si fjalë që vjen nga sërbishtja dhe slavishtja që do të thotë vend me lagështirë, por duke qenë se Mokra është vendi më i lartë dhe njësia malore më e madhe e banuar me popullsi, Mokra ka kuptimin më, o, kre, kua do të thot ashtë, kre do të thot kreu lartësia, dhe më është ndaj folja që i paraprin këti emri. Pra, shojmë që kjo fjale etimologohet brënda Shqipes, bie kështu mendimi që fjala vjen nga slavishtja dhe nga serbishtja, e cila fjallën mokra lagështirë nuk mund të shpjegoj brënda gjuhës së saj dhe në një analizë të fundit ne mund të shpjegonim dhe fjallën mokra të slavishtes. I lutëm i regjist të kaloj në një pamje tjetër. Po, shojmë një aparat që vendoset në vesh dhe ne dim që për aparatet tila ka nevoj ata që janë shurdh dhe fjalla shurdh në rumanisht është surdi. Po shurdh është ai që nuk dëgjon, fjalën shurdhi, topalli dhe të tjerët na e quajnë fjalë të huaj, por mjafton ta bëjmë rën në, siç bëhet nga toskënishtja në gegnisht, rëra, rana, e bëra, e bana, dhe surdi del su ndi, që do të thotë së su ndi, nuk ndigjon. Pra, fjala është plotësisht një fjale qartë e Shqipes që ka kuptimin su ndi, nuk mund të ndi të ndigjoj, të kem ndihimin e të dëgjuarit. Është një fjalë që shpjegohet mrekullisht nga gjuha Shqipe, e cila thamë është e vetëm e gjuhë që në përmjet teorisë së embriomorfemave dhe metodës që pason atë, mund të shpjegoj fjalët e saj dhe fjalët e të gjitha gjuhëve indo-europiane.
Pra, ne mund të shpjegojmë tani e tutje çdo fjalë të këtyre gjuhëve, nuk është aq e lehtë, por me një këmbgulje ne mund të shpjegojmë pothuaj çdo fjalë. Mund t'ju them me këtë rast se shpjegimin e shumë fjalëve mund t'i gjeni në librat e mi, dy librat gjuha kozmike dhe librin greqishtja një bije shqipes, si dhe në librin e etimologut brillant të ri, Butrint Balaj, greqishtja, gjermanishtja flet shqip. I lutemi regjist të kaloj mundësisht dhe në një pamje tjetër, pasi të lëm ko edhe po, shojmë aty është deti Kaspik. Për etimologjinë e këtij deti nuk ka asnjë shpjegim, por kemi ca të dhëna shumë interesante. Deti Kaspik është i vetmi det në botë i cili nuk lidhet me ndonjë det tjetër ose me ndonjë oqean. Dhe i gjithë misteri që ndron të kjo spëja këtu e bashkuar, që ashtu si që themi spirit, themi dhe psiki. Pra, vetëm kalimi i spës në psë, ne na jep të vërtetën e emërtimit të këtij deti i cili kthehet ka psik. Që do thot është deti i kapur edhe sik, nuk lidhet gjikundi me një det tjetër. Pra, kjo do të thot që me gjithë se ky det është shumë larg nga zona shqipfolse e sotme, tregon që Shqipja dikur ka qenë gjuhë përbotshme dhe ka emërtuar vende, dete, lumenj, male, pa fund. Të gjithë ata që nuk besojnë në aftësitë e Shqipes, do t'i thosha që të lexojnë librat edhe të Petrozhejt, edhe të D'Angelos, edhe të Niko Stilos, është një nga studiuesit dhe etruskologët më të mirë sot në botë, i cili nuk përfillet nga akademitë tona dhe Akademia Studimeve Albanologjike dhe Akademia Shkencave, por ai është aq brillant, aq i sakt, dhe ai është një enciklopedi e gjallë që ka prurje sa disa akademitë tona së bashku. Nëse ka pamje të tjera, regjia mund të na i shfaqi, po është Madagaskari, edhe këtë më duket e ka shpreguar ose Robert D'Angelo ose dikush tjetër, dhe Madagaskar ka kuptimin Madagaskar, madhi dhe ishkar, dhe si që shojmë, në qofë se Madagaskarin e ulim, a i mund të bashkohet mregullisht me pjesën tjetër të Afrikës, dhe duket që dikur a i ka qeni shkëput, ka qeni lidhur dhe shkëputur. Dhe kuptimi i këti ishullit madh, jepet vetëm nga Shqipja, madh dhe Kashkar, Madagaskar, që sot në gjuhët europiane quhet Madagaskar. Në qoftë se ka dhe një pamje tjetër, regjia shpejt, po është një mamuth, mendohet që është njeriu e ka gjuajtur, dikur, është dukur, dhe është kafsha me e madhe që njeriu ka arritur të sho mbi tokë. Dhe mamuth, dhe i sot pa etimologji, ka kuptimin ma math, ma i math. Thamë, zanoret mund të ndryshojnë, sepse ato thjesht kanë karakter ngjyrativ. Pra, njeriu arritit të përcaktoj që fjala mamuth është një emërton kafshën më të madhe mbi tokë. Pra, shojmë që ne na vinë emra kafshës, vendesh, lumenjsh, detesh dhe mrekullisht këto shpjegojnë nga gjuha shqipe. Tani do t'i lutesha regjist të nxirrte numrin e telefonit që t'u lëm kohë ndjekësve tan të bëjnë një pyetje dhe siç kemi thënë, ne do mundohemi që të etimologojmë, por edhe fjalët të cilat ne nuk mundemi të etimologojmë, pasi nuk është aq e lehtë të etimologosh çdo fjalë, sepse çdo fjalë kërkon një studim më vete.
Etimologimi i çdo fjale është shkencë, është një përgjegjësi e madhe shkencore dhe nuk mund të luajmë me to dhe zakonisht ne në etimologimin e tyre mbështetemi në parime të sakta shkencore, janë rreth 12 parime etimologjike. Siç shohim, mamuthi ngjan me elefantin dhe në qoftë se regjia në nxjerr ndonjë elefant, unë do të shpjegoja se numri është 0-24-50-15-20. Atëre kalojmë në një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi prap. Ja ku kthyem prap, i lutem regjisë të nxjerrë numrin e telefonit dhe t'u japim mundësi ndjekësve të bëjnë ndonjë pyetje dhe ta diskutojmë së bashku etimologjinë e ndonjë fjale. Numri është 0-24-50-15-20. Ndërkohë në pritje të telefonatës parë, regjia mund të japë ndonjë pamje. Ndonjë pamje elefanti nëse është e mundur. Po është një ndjekës i cili pyet në çdo emision për fjalën patullxhan. Mund t'i them që Mark Rabosta, fjala patullxhan nuk kam mundur ta etimologoj, mbase është një fjalë që nuk vjen nga Shqipja, pasi jam munduar që t'i jap shpjegim dhe nuk është e mundur. Është gjithashtu dhe emri Memphis, nga vjen ky emër i lashtë. Dikush tjetër pyet për fjalën ateist, fjala ateist. Ka fjalën te brenda saj që do të thotë the, theos, zot, që në latinisht është deus dhe aja është mohuse, do të thotë si që themi anamëndje, pamëndje, amulli, ka kuptimin në këtë rast fjala mohuse, a the do të thotë pa fe, pa zot. Pra është një fjalë që është e thjeshtë, ateist. Pa Zot është. Sepse fjala Theos, ka thëja kalon në dhë, në dë, në zë, është pothuaj njëta fjalë edhe në shqip, edhe në latinisht, edhe në greqisht. Po fjala Naze është një fjalë e bukur, e cila ka zënë vend në shumë këngë dhe Naze ne dim që n-ja kalon në r, por r-ja kalon në l dhe është aja bet o loze. Pra, naze do të thotë lozonjare, diçka që los. Të trija këto bashtinglore quhen qiellzore ose palatale dhe ato këmbehen me njëra tjetrën vazhdimisht n-ja me r-n, r-ja me l-n dhe fjala naze e cila quhet fjalë turke në fakt tregon folin e shqipjes loz, loze. Po kemi një telefonat? Urdroni? O, mirëmbrëma. Regjia nuk dëgjoj gjën, në qoftë se regjia ka dëgjuar ndonjë gjë të më thotë? Po, për emërtimin e fshatit Kërkov. Alo? Më dëgjoni? Në qoftë se regjia e dëgjon të ma shkruaj fjalën që dëgjon? Desha të pyesja për emërtimin e fshatit Kërkov. Nuk ju dëgjoj, dëgjoj shumë dobët. Për emërtimin... Ju lutem përsëriteni edhe një herë ose regjia të ma shkruaj? Emërtim i fshatit Kërkov. Në zonën e Vlorës. Po. Fshati Kërkov? Po. E, Kërkoll, po? Po. Kërkoll? Êshtë vënd malor. Kërkoll, mund të ketë kuptimin kërëll, kull. Si duket atëre, diku atje ka qenë do një kala,
dhe është kulla e kreut, ka kuptimin krekoll, kërkoll, krekoll, kulla e kreut. Pra, kështu shpjegohen shpesh shumë vendbanime. Në qoftë se ka ndonjë telefonat tjetër, po një ndjekës më kishte shkruajtur për fjalën fildish. Fildish janë dhëmbët e elefantit dhe fildish do të thot fill dysh. Dikush na shpjegon për fjalën kurb. Kërkon shpjegim për fjalën kurb. Dhe kurb R-ja e bërë L, del K, që do të thotë Q, ul, B. Po, ju dëgjojmë? Që bën ulje? Alo, përshëndetje, mi broma. Përshëndetje, i dashur. Profesor Androni, përshëndetje, me respekt. Në fakt, komentova aty, por nuk e pash komentin dhe... marë një fjalë që shkruhet në një numër shumë të madhë Jehova, e cila thuhet se është fjala e Zotit, do me thënë. Për çfarë kuptimi etimologjik merë kjo fjalë? A mos ndoshta Shqipja e spjegon më së miri këtë fjalë, do me thënë emrin e Zotit, që në këtë rast është Jehova. Po, për ndjekësit e Jehovait, të cilët i japin një emër Zotit, dihet që pranohet që Zoti ka bërë të gjitha gjërat që ne shohim sipas religjioneve ose Biblës ose Kuranit, dhe mjafton që H-ja ta bëjmë K si të fjala haos, kaos, dhe del je, ko, ba, do të thot, ai që i ka bërë të gjitha që ka shojmë mbi tokë. Natyrisht, unë nuk më ngullë që kam gjetur etimologjinë e vërtet të fjales, por gjusisht, fjala jep këtë pozim. Ajo mund të japi dhe pozimet tjera, por ky është një nga pozimet që bje më në sy. Pra, ne nuk i vëm vullën që kemi gjetur etimologjinë përfundimtare të kësaj fjale. Ju përshëndes me respekt dhe urime për emisionin. Shumë faleminderit dhe juve. Po? Në pritje për po? Faraon? Apo faraon? Është e njëjta gjë sepse PH-ja lexohet F në frëngjisht edhe në disa gjuhë të tjera. Faraon mund të japim disa kuptime, është si faraon që japim disa, por F-ja e bërë P do të thotë paraon, para të gjithve. Dhe dihet se është një qytetërim për ne Parak, mbas qytetërimit që ka qenë në Mesopotami, dhe mund të ketë dhe kuptimin paraon, që nëja bëhet lë dhe para gjithçkaje, do të thënë, ose faraon, në këtë kuptim. Për fjallën greke penthim, në mos gaboj, kjo është një fjallë që penthimizo që i thonë në greqisht, ka kuptimin që vuan vdekjen e dikujt dhe mban zi, dhe penthim është pensimo, do më thëmë që e kujtoj, dhe simizo ka kuptimin të hymë. Do më thëmë që e ka të hymë diçka në mendje në kokë. Po fjalla tiran, thotë, sepse kemi dëgjuar në 1000 versione. Fjalla tirana, për këtë emërtim janë ndërtuar edhe legjenda, si kur
ishte një vajzë e bukur dhe tirte dhe i thoshin Tirana Tir, por kjo nuk mund të jetë e vërtet, është një krijim në mungesë të etimologjisë, dhe fjala Tirana ka në fakt, R-ja e bërë L ka lidhje me lumin lana. Pra ka kuptimin një vend afër lanës. Po fjala Rabie, emër fshatit malor, Rabie mund të ketë kuptimin ashtu siç thamë që R-ja bëhet L dhe mund të jetë Labie. Dhe mund të ketë kuptimin që fshati dikur ka qenë më lart dhe ka zbritur më poshtë dhe nga lart bie në një vend më poshtë. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma ju. Doja të merja pjesë me doktor, me profesorin, po ju ndjek, se më pëlqen ky emision i juaj. Faleminderit. Në qovë se do kesh mundësi, interesohen për fjallën Libohova. Po, është një toponim në Gjirokastër, nuk e kam studuar dhe do më lejoni të mi jep një kohë që të jap një etimologji në emisionin tjetër, pasi duhet të jem shumë i kujdesshëm në dhënien e përgjigjeve. Dhe është një fjalë që kërkon pak edhe studim historik të zonës dhe si është krijuar. Po, mundë ndonjë fjalë tjetër apo nuk prish punë? Po, fjala Odiseja. Po, e kemi shpeguar që në emisionin e parë. Unë për herë të parë po marrë dhe nuk e dija që ka pas për para këtë emision. Më vjen shumë keq për të përpëlqeka. Më sakt, mund të ndiqni në emisionin e parë edhe në YouTube. Duhet të klikoni atje dhe që mos t'i ham kohën telesikuzve të tjerë. Shumë mirë, faleminderit shumë. Është një fjalë që shpjegohet nga Shqipja dhe më saktësisht Odise, e kemi shpjeguar dhe herën tjetër. Po. Ka kuptimin e njeriu që kishte ikur, nuk dihej ku ishte, dhe ka kuptimin o, se ja kalon para dës, o, s'di, e. Do më thënë, o s'dihet për të se ku është. Po. Po emri Klejsajd nga e ka preardhjen, si duket është ndonjë baba ose ndonjë mama që i ka vënë emrin djalit dhe nuk di se si e ka vënë. Zakonisht, ata ndërthurin lloj-lloj emrash dhe ne nuk mund t'i japim shpjegim për emrat që... Po, Kle do të thot Kre. Gjithsesi, emisionit ton i erdhi fundi dhe ne është rastit të falenderojmë edhe njëherë sponsorin general APCOM, i cili bën të mundur shumë emisione në Zjarr TV, dhe mua më duhet t'ju përshëndes të gjithve dhe t'ju falenderoj që më ndoqët në emisionin e vetëm në bot etimologjik. Miru pafshim të martën tjetër.